Gëtini dhe Vivien flanë së bashku në Big Brother VIP Kosova. Banorët e Big Brother VIP janë bërë pa dyshim ndër personajet më të diskutuar për momentin në media thros. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Thuaj se çdo diskutim apo ngjarje që ata zhvillojnë brenda mureve të shtëpisë, tërheq vëmendjen e shikuesve të shumë. Së fundi në sy të ndjekësve ju ka rënë një afërsi e shfaqur mes reperit Getinju dhe bukuroshës nga Durrë si Vivien Thano. Dyshja madje e ka nisur mëngjesin së bashku pasi ata kanë fjetur me krevate pranë e pranë njëri tjetrit. Vivien është njëra ndër banoret më të komentuara të Big Brother VIP Kosova, e kjo për shkak të afirmitetit që kishte me Andin, por që nga largimi i tij, cili u eliminua në dhomën e sekreteve, ajo vazhdoi të afrohet shumë me Getinjun.